Në Fakultetin e Shkencave Mjekësore u promovua libri Urat e Bashkëpunimit, libër ky me një përmbledhje të sinkronizuar mes historisë së bashkëpunimit të pedagogëve të Fakultetit të Mjekësisë dhe Fakultetit të Shkencave Mjekësore Teknike të Universitetit të Tiranës me Fakultetin e Mjekësisë së Universitetit të Tetovës. Autori i librit Urat e Bashkëpunimit, Gjeladin Çeka, deklaroi se që nga themelimi i viteve 98-99, kur funksionoi dega e farmacisë, më pas në 2000 dhe 2004, filloi Fakulteti i Mjekësisë dhe që nga viti 2008 deri më sot, ku një numër i konsiderueshëm i pedagogëve nga fakultetet tona dhe fakultetet tjera përfshirë dhe Universitetin e Tiranës, në kuadër të bashkëmarrëdhënieve janë përpjekur që të sjellë një përvojë nga një këndvështrim modest dhe të sjellë kontributin e pedagogëve të Tiranës këtu në Tetov, thekson autori i librit, Gjeladin Çeka. Fakt, libri është një përmbledhje e sintetizuar e historisë së bashkëpunimit pedagogëve të Fakultetit Mjekësisë dhe Fakultetit Shkencave Mjekësore Teknike të Universitetit të Tiranës dikur sot Universitetit Mjekësor të Tiranës me Fakultetin Mjekësisë të Universitetit të Tetovës. Që nga themelimi, që në vitet e para, në vitet 98-99, kur funksionoi dega e farmacisë, më pas 2000-2004 kur filloi Fakulteti Mjekësisë dhe në vijim si pasaj 2008 e derin sot, ku një numër i konsiderueshëm pedagogës fakultetit tonë dhe fakultetet tjera, përfshirë dhe fakultetet tjera të Universitetit Tiranës, në kuadrë të bashkëmarrëdhënieve dhe ndërlidhjeve fillimisht në formë gentlemanësh dhe më tej pastaj me marrëveshje ndër universitare, u aktivizuam këtu për të dhënë mësim në nivele të ndryshme, ciklit parë, ciklit dytë në vijimësi. Unë duke qenë një nga prej tyre pedagogëve gati që në themelim, dhe duke përqasur, si më thanë, duke qenë pjesë aktive e gjithë procesit mësimor me shokët e mi, jam përpjekur të sjell këtu një përvojë në një këndvështrim, do të thotë edhe modest, të kontributit të pedagogëve të Tiranës në Tetovë. Natyrisht, duke u inspiruar posaçërisht nga fakti shumë i rëndësishëm historik që është për mua hapi Universiteti i Tetovës në 94.